Me urdhër të SPAK, agjentët e byrosë kombëtare të hetimit ushtrojnë kontroll në shtëpinë e ish-ministrit të Shëndetësisë Ilir Beqa. Kontrolle edhe në disa farmaci në Tiranë për disa kontrata të lidhura kur Beqa ishte ministër. Gjykata njoftoi se mbrojtja e ish-kryeministrit Berisha nuk e paraqiti brenda orarit zyrtar kërkesën për përjashtimin e gjyqtares Gjoka, ndërsa avokatët akuzojnë gjykatën se nuk i vuri në dispozicion provat. Krye demokrati shprehet indiferent për vendimin. Një tjetër call center që mashtron qytetarët europian goditet nga policia, dy persona përfunduan në pranga në Korçë, pasi u kishin marrë 5.000 qytetarëve grek nga 3 deri 5.000 euro me mashtrime në tregun e kriptomonedhave. Televizioni Klan dënon dhunën e ushtruar ndaj gazetare son Blerta Dalloshi Berisha nga një prej truprojave të kryeministrit Albin Kurti dhe kërkon prej tij që të distancohet nga ky akt. Dhuna dënohet edhe nga shoqatat e gazetarëve në Kosovë dhe rajon. Emisioni Opinion në televizionin Klan zgjedh 15 personazhe të vitit 2023 për emrat më të spikatur në sport, art, kulturë, politikë dhe shkencë, me styra Armand Duka dhe Asira Sani, por edhe Ali Ahmeti, Timo Floko dhe Mira Murat. Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, ky është edicioni i fundit informativ, do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të ditës sotme. Me urdhër të SPAK, agjentët e byros kombëtare të hetimit kanë ushtruar kontrollin në shtëpinë e ish-ministrit të Shëndetësisë Ilir Beqaj, të cilit i janë sekuestruar edhe telefonat celular. Kontrolle janë kryer edhe në disa farmaci në Tiranë për disa kontrata të lidhura kur Beqa ishte ministër. Një hetim i regjistruar nga SPAK për dyshimet e korrupsionit dhe abuzimit me tendera ka çuar byron kombëtare të hetimit të kryej kontrolle në banesën e ish-ministrit Ilir Beqaj, disa farmaci dhe personave të lidhur me të. Mësohet se SPAK është duke verifikuar rolin e Beqajt si ministër shëndetësie në lidhje në disa kontratave me farmacinë në Tiranë, por edhe procedurat të tjera. Hetimet janë ndjekur me përgjime telefonike dhe ambientale nga SPAK, i cili prej dy ditësh është duke kërkuar provat të tjera materiale në përmjet kontroleve. Këto të fundit nisën të ejnëten dhe vijuan edhe këtë të premte ku mësohet se janë sekuestruar dokumente dhe pajisje elektronike, mes të cilave dhe telefonat e ish ministrit dhe familjarve të ti. Ato do të nënshtrohen akte ekspertimeve për të kuptuar nëse mund të ndihmojnë hetimet. Ish ministri në një reagim për mediat nga SPAK ku shkoi në zbatim të masës së sigurisë detyrim për t'u paraqitur për dosjen e sterilizimit, tha se hetimet po kryhen për një person tjetër. Në kohën që kam qenë ministër, po dhe më pas, edhe sot, nuk kam patur dhe nuk kam asnjë interes ekonomik dhe ose financiar me asnjë supermarje farmaceutike në Shqipëri apo me pronarët e tyre. Prej vitesh po përballem me këto çështje dhe jam i hapur ndaj drejtësisë, edhe në funksion të veprimeve djeshme, ata që erdhën bën kontrollin, më treguan një vendim gjykate në procesin e një hetimi që bëhet në një personi tjetër. Beqaj është aktualisht në hetim nga SPAK si dyshuar se ka shpërdoruar detyrën në koncensionin e sterilizimit. Për këtë koncension, prokuroria thotë se është dhënë në kushtet e konfliktit të interesit biznesmenit Ilir Rapaj, pasi gjetën lidhje dhe kontakte të tij me Beqajin dhe ish-zëvendës ministrin Klodian Riepaj. Edhe ky i fundit në hetim me mas sigurimi arrest në burg. Ilir Beqaj nuk do të jetë më pjesë e grupit negociues mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Vendimi për largimin e tij nga grupi negociator u mor në mbledhjen e fundit të qeverisë dhe ai vjen pas dorëheqjes së Beqajt nga drejtimi i Agjencisë Shtetërore të Programit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës. Në këtë post ai u zëvendësua nga Jona Suli, e cila do të jetë gjithashtu edhe antarja e re e grupit negociator mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Në mbledhjen e fundit të Këshillit të Ministrave u bë edhe zëvendësimi Ervin Metës dhe Albana Koçiut, të cilët tashmë janë pjesë e qeverisë. Gjykata e posaçme njoftoi se mbrojtja e liderit të opozitës Sali Berisha nuk paraqiti brenda orarit zyrtar kërkesën për përjashtimin e gjyqtares së çështjes Irena Gjoka, por avokatët akuzuan gjykatën se nuk i vuri në dispozicion në kohë provat e kërkuara. Edhe pse paralajmëruan se këtë të premte do të dorëzonin kërkesën për përjashtim të gjyqtares Irena Gjoka nga çështja për ashpërsimin e masës së sigurisë për ish-kryeministrin Sali Berisha, gjykata e posaçme njoftoi se avokatët nuk e kishin bërë këtë brenda orarit zyrtar. Ju bëjmë dije se deri në orën 16:00 në sekretarinë e gjykatës nuk është paraqitur kërkesë me shkrim e avokatëve të shtetasit Sali Berisha për përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka.
Nga ana tjetër, në një reagim për televizionin Klan, avokati i liderit të opozitës Sokol Mëngjesi tha se GKKO së pari duhet të informojë publikun pse nuk i vuri atyre në dispozicion një vendim që ata e konsideronin të domosdoshëm për kërkesën e tyre për përjashtim. GKKO të informoi se cila është arsyeja që deri në orarin zyrtar nuk vuri në dispozicion vendimin e papranueshmërisë së kërkesës për përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka, sikurse ju premtua avokatëve zyrtarisht dhe verbalisht. Kodi i procedurës thotë se palët kanë afat jo më shumë se 3 ditë për të dorëzuar kërkesën për përjashtim, duke i bashkëlidhur edhe provat që disponohen. Ndërkohë që kërkesa nuk është dorëzuar, gjyqtarja Irena Gjoka ka caktuar datën 30 dhjetor, të shtunën ora 12 për të shpallur vendimin e saj, nëse do të ashpërsoj masën e sigurisë për të dërguar ish-kryeministrin në arrest shtëpie, sipas kërkesës së SPAK. SPAK thotë se ish-kryeministri nuk ka zbatuar masën e detyrimit për të paraqitur caktuar në tetor ndaj tij, dhe ndaj duhet të ashpërsohet masa në arrest shtëpie me mbikëqyrje policore, duke i hequr edhe të drejtën e kontakteve. Nga ana tjetër, avokatët pretenduan në seancë se masa e parë ndaj tij ishte antikushtetuese, sako doli pa lejen e kuvendit. Ata gjithashtu konsiderojnë kërkesën e SPAK për mbikëqyrje policore dhe mungesën e komunikimeve si jo ligjore. Ish-kryeministri Sali Berisha tha se nuk ndihet as pak i impresionuar nga vendimi që mund t'jap gjykata e posaçme mes ditën e të shtunës. Ai deklaroi se ende nuk ka vendosur se ku do ta presë atë, por sërish ka bërë një sër akuzash ndaj prokurorëve dhe gjyqtarëve. Nuk e ka vendosur ende se ku do e pres vendimin e togave të zeza për masën në arrest në shtëpi të kërkuar nga prokurorët e SPAK-ut. Teksa shfaqet i pashqetësuar për fjalën e fundit që pritet të thotë gjyqtarja Irena Gjoka mes ditën e të shtunës. Varet nga agenda ku do ta pres. Nuk kam asnjë lloj impresioni se çfarë vendimi merret nesër apo pasnesër. Mohon të ketë ndërhyrë në procese gjyqësore dhe kujdo që beson se arrestimi është fundi i tij, i kujton se gabon. Në asnjë rast, në asnjë rrethan, unë nuk kam ndërhyrë në asnjë proces apo vendim, betejë ime është pa kthim. Procesin e nisur ndaj tij e cilëson politik dhe të urdhëruar nga kryeministri Rama. Të të fundit e shënjestron se ka vënë në shërbim të tij prokurore gjyqtar të SPAK-ut, mes të cilëve edhe kreun e këtij institucioni. Në flakt e vjedhjes shekullit, dumani është i përcëlluar. Por këtu kam qenë para jush dhe ka qenë gusht kur kam denoncuar takimet e tij sekrete me Edi Rama. Por nuk u përgjigjeshtrua. Në vazhdon e mbrojtjes që si pas ti SPAK-u po i bën miqve të kryeministrit, rreshton edhe ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqa. Kjo është pikrisht për të shkuar drejt amnistisë tret. Këto që bëjnë këta identike me vjedhjen e parë, fillojnë, ndajnë, bëjnë, krijojnë përshtypjen se po kërkojnë parat. Edhe këtë konferencë përshtypse Sali Berisha e shfrytëzoi për të përthirrje shqiptarëve që të bashkohen në betejën pa kthim për rivendosjen e pluralizmit dhe rikthimin e votës së lirë, deri në rrëzimin e qeverisë dhe kryeministrit Rama. Rreth 5000 shtetas grek kanë rënë pre e një skeme mashtrimi nga dy shqiptarë. Policia e Korçës thotë se ata i ftonin që të investonin në kriptomoneda, por llogaritë e tyre bankare vitheshin duke i zhvatur nga 3 deri në 5000 euro. Rreth 5000 qytetarë grek kanë rënë pre një skeme mashtrimi të ngritur nga dy të rinj, tashmë të arrestuar nga policia e Korçës. Bëhet fjalë për Kanan Hanin dhe Kristian Feçanin, përkatësisht 31 dhe 29 vjeç, të cilët kontaktonin përmes 7 agentëve të tyre, shtetas grek, dhe i ftonin të investonin para në kriptomoneda. Për të arritur qëllimin e tyre final, i cili nuk mjaftoi vetëm me mashtrim, grupi i drejtuar nga dy të rinj i kërkonin klientëve të tyre të shkarkonin një program në kompjuter, përmes të cilit hakeroheshin të dhënat dhe zbrazeshin llogaritë bankare. Hetimet e zhvilluara nga policia e Korçës zbuluan se shumat e vjedhura nga llogaritë e personave të mashtruar varionin nga 3000 deri në 5000 euro. Krahas dy personave të arrestuar për këtë skemë mashtrimi, në hetim janë vënë edhe 7 punonjës të tyre, të cilët rezultuan se punonin të pasiguruar. Gjithashtu, po në kuadër të hetimit, policia sekuestroi 23 pajisje kompjuterike, përmes të cilave zhvilloi ky aktivitet, si dhe vijon hetimin për identifikimin dhe sekuestrimin e asetëve të përfituara nga aparatet e skemës mashtruese. Televizioni Klan dënon dhunën e ushtruar ndaj gazetare son në Prishtinë, Blerta Dalloshi Berisha, nga një prej trupërojave të kryeministrit Albin Kurti, dhe kërkon pikërisht nga kryeministri i Kosovës që të distancohet nga ky akt duke marrë masat e duhura. Akti është dënuar një zëri edhe nga shoqatat kryesore të gazetarëve në Kosovë dhe në rajon.
Ishte në një vizit në Telekomin e Kosovës, por Kryeministri Albin Kurti nuk tha asnjë fjalë, as nuk kërkoi falje për sulmin që ju bë gazetares së TV-klan Blerta Dalloshi Berisha, nga një prej truprojave të tij një ditë më parë, teksa ajo po tentonte t'i bënte një pyetje Kryeministrit. Kurti ka injoruar edhe thirrjet e Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës që i ka kërkuar ta dënojnë aktin dhe të lejojë gazetarët të bëjnë pyetje në interes të publikut. Kjo shoqati kërkoi edhe policisë që të hetoj sjelljen e bodyguardit të kryeministrit. Televizioni Klan e konsideron rastin të papranueshëm dhe kërkon nga kryeministri Kurti të distancohet, duke dënuar atë dhe të përdorë të gjithë mekanizmat ligjorë shtetërorë për të marrë masa, si ndaj përgjegjësit të këtij akti, ashtu edhe për të mos penguar punën e gazetarëve. Për rastin ka reaguar edhe platforma rajonale e Ballkanit Perëndimor Safe Journalist. Videon që tregon momentin kur bodyguardi i Kurtit shtyn gazetaren Dalloshi është publikuar gjerësisht në kanale të ndryshme televizive dhe në internet. Kjo nuk është hera parë që njëti bodyguard bën një veprim të tillë. Më 2 nëntor të këtij viti ai vepron gjashëm kur një grup gazetarësh tentojnë t'i bëjnë pyetje kryeministrit. Rasti tashmë është raportuar në Inspektoratin e Policisë së Kosovës dhe pritet që të merren masa, ndërkohë që ai është dënuar edhe nga partitë opozitare. Nënkryetarja e Partisë Demokratike të Kosovës, Vlora Citaku, thotë se indiferenca e kryeministrit karshi sulmit është më rrezikshme se vetë sulmi. Muhamet Hamiti nga Lidhja Demokratike e Kosovës thotë se ky akt dhune nuk duhet të ishte toleruar nga Kurti, ndërsa Flutura Kusari, që avokon vazhdimisht për të drejtat e gazetarëve, thotë se është e tronditur nga rasti dhe i kujton kryeministrit të Kosovës se mikrofoni përbën zero rrezik për të. Kanë hyrë në apartamentet e tyre familjet e para të mjekëve, policëve dhe ushtarakëve që përfituan nga programi i kredive me interes zero i dhënë nga qeveria. Në një prej këtyre banesave ishte kryeministri Edi Rama, si dhe ministri i Brendshëm Tauland Ball. Vionis Shehu, inspektori i policisë së shtetit, është një nga përfituesit e kredive të garantuara nga qeveria dhe këtë vit do e pres në shtëpinë e re 2024. Të shtëpi kisha parë para se të ndilte gjëja. Po, ishte po vajte pa mundur me çmimet e tregut. Për t'i uruar hyrje në shtëpinë e re, si mysafir kishte kryeministrin Edi Rama bashkë me ministrin e Brendshëm Tauland Balla. Sot është zotë shmisë. Ashtu si që do edhe zakoni për këto raste, kryeministri nuk ishte shkuar duar bosh. Kjo t'i veri që e bërë një shoguim, po etiketa t'i bëve. Duke undalur tek procesi i kredive pa interes, Rama siguroi jo vetëm vijimin e tij, por edhe përmirësimin e procedurave të aplikimit. Ne do ta zgjerojmë programin, sepse faktikisht ne kishim të gatshëm për 1000 veta. 300, 300, 300. Mirë, po sigurisht që duhet ndjek mirë kriteret edhe të tjerë, sepse duhet ta abuzohet me këtë. Më herët ministri i Brendshëm ishte në Vlorë në banesën e një tjetër përfituesi nga programi i kredive me interes zero, efektivit Redinca Ushaj, që u plagos me thikë në verë në përpjekje për të shuar një sherr në Lukov, edhe pse nuk ishte në shërbim. Synimi im është që në vitin 2024 kemi diktuar të 300 familje punojësit policie që të përfitojnë, na rezulton që kemi diku ke, apo jo drejtor 900 punojës policie pa një çatim mbi kokë. Për vitin 2024 është duke u negociuar një marrëveshje me supermarketet që policët ti marrin ushqimet me ulje nga 10 deri në 15%. Ministrja e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku thotë se brenda vitit 2024 do të përmbyllet reforma në ujësjellsa. Sipas saj, synimi është furnizimi 24 orë me ujë, por edhe fuqizimi financiar i këtyre kompanive. Ka nisur tashmë punime për rikonstruksionin dhe përmirësimin e sistemit ujësjellësit dhe ndërtimin e rrjetit të kanalizimeve në qytetin e Elbasanit. Teksa inspektoi nga afër punimet ministrja e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku, u shpreh se objektiv mbetet vënia në punë e inovacionit energjetik për të minimizuar detyrimet e këtyre shoqërive. Ndërmarrjet e ujësjellësave në varësi të bashkive kanë qenë debitori më i madh i sektorit energjetik. Inovacioni do të jetë një nga instrumentat e tjerë që ne do të përdorim për të filluar dhe për të qenë autoprodhues të energjisë. Drejtori i Agjencisë Kombëtare të Ujësjellës, Kanalizime dhe Mbetjeve, Klevis Jahaj, zbuloi se si do të funksionojë plani ndërhyrjes në rrjetin e furnizimit me ujë në zonë. Është parashikuar ndërtimi i ri i gjithë rezervuarit 2000 m3
Pra, kjo që shikojmë sot këtu do të shëmbet, apo jo? Pjesë e projektit është shëmbja e këti rezervuari dhe ndërtimi një rezervuari të ri nga e para. Nga e para. Gjithashtu, ndërhyet edhe në rezervuarit të cilët janë në krasën e vogël. Sektori ujësielësit parashikon investime në të gjithë territorin e vendit për gjatë vitit arshëm, me qëllim zjerimin e zonave të furnizuara me ujë dhe reduktimin e furnizimit me ujë pa të ardhurat. Emisioni Opinion në televizionin Klan zgjodhi 15 personazhet për vitin 2023, emrat më të spikatur të vitit që po lëm pas në sport, art, kulturë, politikë dhe shkencë ishin pjesë e tij. Në mbyllit 2023-shit, emisioni Opinion i gazetarit Brendi Fevziu përzjodhi 15 personajet e vitit. Disa të njohur për publikun dhe disa të tjerë jo, por që të gjithë të sukseshëm në fushat përkatëse të tyre e që i kanë dhënë Shqipërisë një kontribut të veçantë. Ky vit për Shqipërinë mund të quhet pandroje viti i futbollit, duke arritur kualifikimin historik për në Euro 2024. Ndaj presidenti i Federatës Shqiptare, një herë zëvendës presidenti UEFA-s, Armand Duka, u përzjodh si personazh i vitit. Për mua është vlerësim, është nder. Edhe kem këtu si i vlerësuar i emisionit Opinion. Është çështje korrektese, çështje pune, çështje raporti dhe vlerësimi. Ai që duroi emocione me gola fantastik, Jasir Hasani, u përzjodh për paraqitjen dhe talentin e treguar në fushën e blerët. Me këto lojtarë që kemi mund të lozim pa pikë probleme me çdo kombëtar në botë. Për arritjet e kombëtarës si dhe kualifikimin në Euro 2024, personazhi i vitit u zgjodh edhe trajneri i kombëtarës Silvinho. Sporti padyshim që ka shkëlqyer në 2023-shin ndaj dhe skiatorja e naturalizuar shqiptare Lara Kulturi, për arritjet në ski, duke garuar në logon e Shqipërisë, u përzgjodh si personazhi i vitit. Po ashtu edhe Gersi Troka, notari me sindromën Down që mori medaljen e arit në garën 200 metra, stil i lirë me lojrat olimpike speciale botërore Berlin 2023. Për kontributin e dhënë për shqiptarët edhe jashtë vendit, Opinion si personazh të vitit zgjodhi kryetarin e BDI-s Ali Ahmeti, por edhe për premtimin e mbajtur që RMV do të ketë një kryeministër shqiptar. Kur do të kemi kryeministrin shqiptar? Me 28 janar, Talat Xhaferri. Opinion përzgjodhi edhe nga Kosova Endrit Thaçin, djalin e presidentit Hashim Thaçi për kontributin që babai i tij ka dhënë për Kosovën dhe betejën që ai po bën për luftën e Kosovës ndaj çdo lloj etiketimi. Dy personazhe të tjerë të zgjedhur ishin dy figura shumë të njohura të kulturës në Shqipëri. Aktoria e mirë njohur Margarita Xhepa për karrierën e gjatë dhe kontributin 70 vjeçar që ka dhënë në kinematografi e teatr, por dhe rolin që ka luajtur për emancipimin e gruas shqiptare, dhe Timo Floko, personazh i vitit për realizimin e koncertit në Butrint, Yjet në Butrint. Dashuria nuk njeh fund. Unë ndjej vetëm shumë të nderuar të që jam mes 14 fitusve. Talenti është talent, po duhet punë e madhe. Punë e madhe, dashurie e madhe, përkushtim i madh. Gazetari dhe autori i emisionit Stop në TV Klan, Sajmir Kodra, u përzjodh personazhi vitit për punën që ka bërë në emisionin Stop, si që ishte edhe zbardhja e ngjarjes në kopshtin ku u dhënua një vogëlushe. Është i vështirë për të qenë brenda standardeve, brenda normave të gazetarisë, brenda parametrave. Mjekja Aneta Gjonaj u përzjodh personazhi vitit për punën dhe sakrificën e shërbimit që ka bërë në fshatra të largëta. Kryetari i bashkisë Gjirokastër Flamur Golemi u përzjodh personazhi vitit si përfaqësues i qytetit të Gjirokastrës, si më i pëlqyeri i turistëve këtë vit. Shahistja Kler Çaku, personazhi vitit për arritjen e saj si kampione bote në shah, si dhe për pasionin që ka treguar ndaj kësaj fushi që në moshë të vogël. Mira Murati, personazhi vitit për arritjet në inteligjencën artificiale, ndërsa SPAK, struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, si institucion i vitit për punën që po bën në drejtësi. Gazeta sportive spanjolle Marca i ka kushtuar vëmendje kualifikimit të Shqipërisë në Europianin 2024, duke intervistuar edhe trajnerin Silvinho. Spanja është një nga kundështarët e Shqipërisë në Euro 2024. Për këtë gazeta Marca ka zgjedhur të flasë me një njohje të vjetër në këtë vend, Silvinjon, i cili arriti të kualifikojë me sukses kuqezin në këtë eveniment. Trajneri kontares analizoi përfaqësuesen spanjolle dhe punën e kolegut të tij, Luis de la Fuente, i cili për 10 vitesh është pjesë e skuadrave të moshave deri tek ekipi i parë. Puna që po bën De La Fuente është shumë e mirë. Është një trajner që e njihnim që me përfaqësuese dhe moshave. Spanja ka një zotrim të mirë të topit, është skuadër teknike dhe me lojtar të zot që të bëjnë edhe me dhimbje koke. Aty ka shumë, por gjithkusht do të zgjidhte Rodri. Është një pikë referimi për Spanjën dhe Cityn. Shqipëria do ta nisë më 15 qershor ndaj Italisë, një tjetër vend ku Silvinho ka një të kaluar.
ka marrë licencën e trajnerit në Itali. Do të jetë diçka e bukur të luajë kundër këtij ekipi. Pavarësisht grupit të fortë ku ndodhet edhe Kroacia, Shqipëria nuk do të zbresë dorëzuar në fushë. Por ne kualifikimi është një ëndër e realizuar, por duam më shumë. Do të punojmë si të çmendur gjatë këtyre muajve. Ne duam të arrijmë më shumë. Futbollistët duan të arrijnë më shumë. Të gjitha ndeshjet e kujdesimeve dhe të Euro 2024 do t'i ndiqni direkt në TV-klan, pa pagesë në territorin e Shqipërisë. MC Kresha dhe Lyrical Sun ndezën atmosferën e festave me një koncert në Shkodër. Aktiviteti bëri bashk qytetarë të shumtë, por edhe vizitorët që kanë zgjedhur të kalojnë këtë periudhë në kryeqendrën e veriut. Magjia e muzikës zbriti sërish në sheshin e Shkodrës. MC Kresha dhe Lyrical Sun ndriçuan edhe më shumë atmosferën e festave në kryeqendrën e veriut. Koncerti organizuar nga bashkia e qytetit e bëri edhe më të bukur mbrëmjen. Muzika e dy këngëtarëve mjaft të dashur, kryesisht nga të rinjtë, u ndoq me interes nga publiku. Ishin të pranishëm jo vetëm qytetar shkodran, por edhe vizitor të shumët, të cilët kanë zgjedhur Shkodrën në këto ditë fundit të vitit. Dy artistët shpalosën një pjesë të repertorit të tyre me këngë mjaft të dashura e të pëlqyera. Ky koncert ishte pjesë e kalendarit të aktiviteteve të Bashkisë së Shkodrës, organizime që kanë nisur që në fillim të dhjetorit me ndezjen e dritave e do të vazhdojnë edhe në këto ditë të fundit të vitit. Aktivitetet e kanë zbukuruar edhe më shumë qytetin, i cili për festa është ndriçuar me drita të shumëllojshme e me dekor të veçantë festiv. Mbi 5.000 të punësuar dhe mbi gjysmë miliard euro të qarkulluara, Devoli Corporation me qendër në Kosovë është ndërruar në një nga kompanitë më të rëndësishme në rajonin Shqipfolës. Për këtë qëllim, kjo kompani është vlerësuar edhe nga dhoma amerikane e tregtisë në Kosovë. Arritjet e shumta të Devoli Corporation në 365 ditëshin e 2023-shit kaluan edhe kufit e vendit, duke shtuar tregjet e reja për pos konsolidimit të atyre ekzistuese. Këtë e tregon ajo që u arrit në Houston të Texasit, ku hap fabrika Nep Queen Sleep, që prodhon rreth 360.000 dyshek në vit, duke sjellë edhe shifra rekord për tregun. Suksesi i korporatës kosovare vlerësohet edhe nga Oda Ekonomike Amerikane. Një shakullim prej mbi 20 miliardi euro, numëri 5.000 të punësuarve, pra po flasim për mira familje në Republikën e Kosovës, të cilat përmirësojnë kushtet e jetës në mënyrë të vazhdueshme fal korporatës Devoli. Këto shifra u arritën fal punës së madhe që u bën nga kompanitë Komodita, me pranë të fortë në Europë, SHBA dhe Kanada. Fabrika këtë vit e përmbylli me rreth 36.000 tonë shpuz të prodhuar, 2.5 milion dyshek, 624.000 toper dhe 3.5 milion jastëk. Kjo e ka kthyer brendi Komodita në një nga lojtarët kryesor në botë sot të kësaj fushë. Arritjet prekën majat edhe në brendin më të dashur në vend, Prince Cafe, që këtë vit e përmbyll me gjetjen e tregjeve të reja si Kroacia, Çekia dhe vende të tjera në Evropë, si dhe në lindjen e mesme e të largët. Këtyre sukseseve nuk i ndahet as fabrika më e madhe e miellit në rajon, Emen Silosi, e cila bashkëpunon me 15.000 fermer të grurit duke eksportuar në Evropë, Amerikë dhe Afrikë. Këtë vit Devoli Corporation rëmeu çmimin punëdhënësi i vitit, eksportuesi i vitit, si dhe tatim paguesi i vitit. Ishte ky dhe informacioni i fundit për këtë edicion lajmesh. Bashkëmirupafshim.